Që ne thamë që do ndjekim muzikë, po muzikë nuk kemi sepse kemi të ftuarin i cili po na pres. Më në fund kemi, nuk e di, një muaj e ca që tentojmë të komunikojmë me Toni. Mirëmëngjes Toni. Mirëmëngjes Toni nga New York, na flet Toni i cili na ka pritur zgjuar deri në këtë orë të vona me siguri për të nga New Yorku për të komunikuar së bashku në lidhje me një tjetër shqiptar arion të suksesshëm i cili bën le të themi biznesin e tij në një vend, në një botë të lirë sikurse është Amerika. Mirëmëngjes edhe një herë Toni. Mirëmëngjes. Audio pak të pak më të lartë në studio të dashur miq, regjia në këtë rast, e miqta nuk mund të bëjnë gjë të madhe. Toni, shumë faleminderit që je zgjuar dhe ke qëndruar zgjuar për ne. Kemi tentuar në fakt disa herë të komunikojmë së bashku, por ti je jashtëzakonisht shumë i angazhuar dhe këtë gjë vlerësojmë maksimalisht, duke të parë edhe në Instagram ku je gjatë gjithkohës duke publikuar ato produktet e tua që të kam bërë suksesshëm në New York dhe është i produkt, le të themi, tipik shqiptar, apo jo, Toni? Ke quar traditën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Na trego pak më shumë. Faleminderit. U gëdi nëse na dëgjon, na trego pak më shumë lidhje me traditat të cilat i ke përcjell tani më tek, jo vetëm shqiptarët që jetojnë në New York, po me siguri dhe vetë amerikanët. Po. Na dëgjon, Toni? Po, më dëgjoni mu. Po, ne të dëgjojmë, po do donin të na tregoje pak historinë si e përzgjodh dhe produktin të cilin ti e shet në New York. Produktin ton e kena babi im ka ardhur në 1973. E baba jam është furraxhi nga Kosova, na jemi nga zymi i Hasit. Babi jam quhet Nikaj Tazi. Po. Unë jam një prej 7 fëmish që jem lindë në Amerikë, një motër më ka lindë në Itali, para që marë babi këtu, 5 motër e vlazë një lindë Kosovë, babi jam ka artu në 1973, ka filluar më punu me një furë, pas taj 1992 e ka hapë lokalin e vetë burektorën, Toni Intinës, pizzeria dhe burek. Si quaj dhe njerë? Toni Intinës. Aha, dhe në këtë ambient shitet një produkt tipik shqiptar që është byreku, apo jo? Ju keni hapur një byrektore në mes të New Yorkut. Po, më të parë. E para që është hapur. Si është pritur nga njerëzit në atë kohë, çfarë tregon babai dhe pastaj si e ke përcjell ti, ndoshta të njëjtin zanat edhe të njëjtin biznes? Gjendë janë shumë knaqën. Na jemi kënë më të parë që kena hapë burektorën në Amerikë, në gjithë Amerikën. I duke edhe unë tash e përcjelli i traditën tonë. Këta kemi traditë me mija vjetë. Doja të pyesja, i duket amerikanëve një ushqim interesant byreku se me siguri nuk është që kanë konsumuar ndo një herë? Shumë. Prej shtetëve tjerë vinë, prej Washington, prej Utah, prej gjitha shtetet Amerikës vinë, më kanë pa në Instagram, më dojnë, wow, this is so beautiful, kjo është shumë ushqimi mirë, e shojnë që është peta, edhe kosi është fenomenal. Dhe ti bën një, le të them, tipologi të çuditshme byreku, në krahasim me atë tipikun që bëjmë ne këtu në Shqipëri, ne kemi pak më të holl, ti le të themi që bën një byrek më shumë American style. Për American style, jo, na bëjmë tradicional, si bëjmë në Kosovë. Ah, okej, është në stilin Kosovar atëre, pak më i plot, me më shumë petë dhe me më shumë përbërës në brëndësi. Okej, këtë nuk e dija, nuk e kisha si informacion. Dhe ja tregonë klientëve të tu që është ushqim Kosovar, ushqim Shqiptar? Po. E njojnë Shqiprin, kanë kureshtje? Si? A e njojnë Shqiprin, kanë kureshtje të dinë më shumë? Po, e njojnë. Kërësisht e njojnë arën pa tjetër, sepse tani më edhe artistët kanë bërë. Aty në dyqan kam une, kam fotografit në Sereze, kam fotografin nga imina, nga rreti për Zerenit, e kam gjitha. Kështu që detyrimisht edhe historia e vendit ton flet sa të duash. Kam kuriozitet të di, sepse byreku sigurisht përgatiten apo të hollen petët vetë praktikisht. Juve vazhdojnë të ruan i traditën duke i bërë petët vetë apo për shkak të fluksit ndoshta letemi i merni dhe të gashme dhe më ruan e të? Prej se kena hapur e kem i ne i godisim petët vetë.
krejt vet i bëjmë, me kos, me borek, me gjitha që bëjmë dugojmë, bëjmë krejt prej sfilimit, nuk blejmë asnjë gjë. E kishe edhe ti pasion këtë toni si i vogël, që ta trashëgoj edhe babai, si u futet ti në kuzhinë, le të temi? Po, kur e ta ha, baba në mi kanë pak më të rjetë, e na jina rritë me ta, me traditë. Dhe ti e ke ushtruar që fëmi? Po. Në cilën mosh? Në moshën vitin 92, jem qenë 16 vjeqë. 16 vjeç dhe ti që aso kohë ke vazhduar dhe ke mbajtur hapur traditën ose le themi pasionin që ka pas babai për kuzhinën shqiptare. Po. A ke më shumë klient shqiptar apo të huaj? Shqiptar. Shqiptar ka më shumë, të na vin të gjithë lloj. Kryesisht janë klientë. Po me shqipen ton e flet për shkak se e ke tradit, e ke trashguar, apo je i martuar me një vajzë shqiptare, ke miq shqiptar? Po, jam i martuar për një shqiptare, por se edhe baba e jo, nuk kon baba dhe nana, na kanë qu shpesh në Kosovë, na kanë mësu traditat tonë. Edhe kështu që e keni mbajtur edhe shqipen? Toni, më tregoj një të vërtet, që gatua në biznes, këte e kuptuam edhe që bën byreqe fantastike, këte e di gjitha Amerika tani. Po në shtëpinë tënde gatuan ti apo gatuan nusja? Nusja. Po byrekun më të mirë kush e bën? Ti apo nusja? Si? Byrekun më të mirë kush e bën? Ti apo nusja? Të tam nusja se... Se do ta dëgjoj intervistën. Po në gjënë të na... Në qëtë prej shpis, më të mbajnë mua. Po në biznes e ke përfshirë bashkëshorë dhe nështë një biznes familjarë që ti ke ngritur, është një staf? Po, me familje. Hala kam nanën gjallë, baba më ka vdekë që 4 vite, po nanën e kam hala, dhe është, si tojtë të Amerikante, she's the backbone. Edhe ajo. Dhe një batutë të fundit për para se të largohemi, duke ditur që është edhe ora 2 mëngjesit dhe ti ke që nëzgjuar për ne. Në cilën zonë të New Yorku të është byrektoria? Në jemi në Bronx, New York. O, më në zemër të Bronxit. Po, afroamerikanët e pëlqejnë byrekun? Sa ty ka shumë të tjilë? Shumë. Dhe janë dhe ata të përfshirë pak me kulturën tonë. Që do thotë, nëse një shqiptar vi në Bronx, gjenë shqiptar të tjerë ku të integrohet? Po. Dhe një prej tyre e keni të byrektoria në Bronx. Byrektoria në Bronx. Faleminderit shumë, Toni, që ishe me ne në këtë përne mëngjes për ty mbrëmje, edhe të urojnë një gjumë të ëmbële dhe një mëngjes të bukur nesë, kur të zgjohesh. Të falas, shumë faleminderit, dhe suksese. Faleminderit, mirë pafshim. Faleminderit, përshëndesim nga Tirana.